Ish-ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu kërkon 90 dëshmitar në procesin ndaj tij për gërdecin mes tyre dhe zyrtar amerikan dhe të NATO-s. Një grup i shitjes së lëndëve narkotike goditet nga policia e Tiranës, arrestohen 8 persona, sekuestrojnë qindra doza me kokainë dhe me kanabis. Berisha takohet me Ilir Metën për të koordinuar aksionin e ri politik të opozitës. Gazmend Bardhi mund të drejtojë grupin parlamentar të rithemelimit. Përshëndetje të gjithëve, dhe jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Procesi për tragjedinë e Gërdecit ka hyrë tashmë në një fazë të re. Ish ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu, i vendosur nën akuzë për shpërdorim detyre në dy raste, ka kërkuar 90 dëshmitar në gjyq, mes tyre janë edhe zyrtar të Departamentit Amerikan të Shtetit apo edhe të NATO-s. Ish-ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu kërkoi në gjykatën e posaçme të pyete 90 dëshmitar në procesin e ricelur të Gërdecit, ku 15 vjet më parë humbën jetën 26 persona e u plagosën qindra të tjerë. Mes dëshmitarve të kërkuar janë 6 ish-ministra: Pandeli Majko, Besnik Mustafaj, Ridvan Bode, Aldo Bumçi, Mimi Kodheli e Besnik Baraj, së bashku me 3 ish-ministra homolog të Fatmir Mediut, ai gjerman, italian dhe ai maqedonisë së Veriut. Po aq, Mediu, këtë herë jo prezent në gjyqin që po mbahet ndaj tij, kërkoi të pyeten edhe zyrtarët e lartë të mbrojtjes në Departamentin Amerikan të Shtetit, si dhe general të NATO-s. Gjykatës së posaçme ju kërkuar gjithashtu që të hiqet dorë nga gjykimi i shkurtuar e të vijohet me atë të zakonshmin që shkaktoi debate në sallën e gjyqit, si nga ana e mbrojtësit të familjarëve të 26 viktimave, por edhe nga ana e prokurorëve. Kjo kërkesë u pranua nga gjyqtarja e posaçme Irena Gjoka. Pas seancës, avokati Dorian Matlia tha se pranimi i kësaj kërkese do të jetë në të mirë të procesit gjyqësor, pasi do të qartësohet të gjitha faktet penale që i ngarkohen të pandehurit. Çështë janë vetvete, shumë mirë që do shkojmë me gjykim të zakonshëm, sepse do sqarohen të gjitha detajet dhe do kuptohet edhe gjykata çfarë cilësime juridike do japi veprës. E rëndësishme në këtë proces është të zbërthehet roli i personit që ishte më kyç, ishte ministri i mbrojtjes, dhe pastaj sigurisht këtu do shikohet edhe nëse ka vend për të parë se çfarë roli kanë pasur edhe persona të tjerë. Ndërsa Ardian Visha, avokati i Mediut, nuk pranoi të bënte komente, pasi nga salla e gjyqit i konsideroi qëndrimet mediatike të Dorian Matlis si shfaqje. Asnjë gjë të rëndësishme për t'u thënë, kështu që kurseni shon, alamat i nuk janë fallzuar. Tashmë në datën 22 shtator, prokurorët e posaçëm Arben Kraja dhe Klodian Braho do të paraqesin faktet që provojnë sipas tyre se dy akuzat e ngritura, ajo e shpërdorimit të detyrës sipas kodit penal dhe ajo e shpërdorimit të detyrës sipas atij ushtarak, ekzistojnë. Tet antar të një grupi kriminal që merrej me shitjen e lëndëve narkotike është arrestuar në Tiranë. Organizatën e drejtonin dy bashkëshort, të cilët ishin hyrë në shqetësim edhe për banorët e lagjes. Policia ndërkohë sekuestroi qindra doza me kokainë dhe me kanabis. Një tjetër grup që merrej me shitjen e lëndëve narkotike është goditur nga antidroga e Tiranës. Prej më shumë se 4 muajsh, agentët kanë mbajtur nën vëzhgim grupin kriminal i cili shpërndante drogë në lokalet e natës në kryeqytet. Në pranga ka rënë drejtuesi grupit Herald Recepaj bashkë me gruan e tij Viola Bendaj, të cilët jetonin në zonën e njohur si Kodra e Diellit. Po ashtu janë arrestuar edhe 6 persona të tjerë, ndërsa një tjetër person është shpallur në kërkim. Edhe vetë banorët e zonës ishin ankuar disa herë pasi bashkëshortët që drejtonin organizatën ishin bërë problematik në zonë për shkak të shpërndarjes së drogës. Policia ka sekuestruar 650 doza kanabis, 150 doza kokain, 1 kg hashish, 2 peshore elektronike si dhe 5 celular. Kodet e përdorura nga personat e arrestuar që janë zbardhur nga policia ishin Shkomer Pica dhe Mësill Trefanta, që sipas hetuesve ishin porosi për lëndët narkotike. Kreu i grupit Herald Recepaj është arrestuar 3 herë për drogë brenda 2 viteve. Madje në muajin prill të këtij viti, ai u kap në Morin me 52 doza kokain, por nuk dihet se si ka arritur që të dalë nga burgu. Avokati Alban Bengasi, i cili u arrestua 2 ditë më parë në Rinas, do të qëndrojë në burg pa fat.
Ai akuzohet se pagoj 120.000 euro në Uradin në Dumanin për të vrar ish bashkëshorten e ti. Kjo ngjarje është zbuluar pasi Dumani pranoj të bëhet bashkëpunëtori drejtësis. Ai ka rëfyer porosin avokatit që si pasi donte të hakmerrin ndaj gruas pas divorcit. Por në salën e gjyqit, Alban Bengasi mohoi akuzat duke thënë se prokuroria është futur në një rrugë pa krye me dëshmitë e Dumanit. Si pas ti, ai ka një marrëdhënie normale me ish bashkëshorten, ndonse janë të divorcuar. Në fund, Bengasi kërkoi edhe që të hetoj pa masë sigurie. Pas tryezës me Gazmend Bardhin dhe 43 deputet, lideri historik i demokratëve ka nisur aksionin për bashkimin e opozitës. Sali Berisha ka lënë të kuptohet gjithashtu, ka lënë të hapur dhe mundësin, pra që zoti Bardhi të drejtoj grupin parlamentar të rithemelimit. Pas humbjes së thellë në zgjedhjet lokale të 14 majit, ku Sali Berisha fitoi vetëm 7 nga 61 bashkitë e vendit, ish-kryeministri duke se ka nisur një përpjekje të re për të bashkuar opozitën në betejën kundër liderit mazhorancës Edi Rama. I ndihmuar edhe nga rikthimi i Lulzim Pashës në krye të PD-s, Sali Berisha ia doli të bashkojë në një tryezë 43 deputetë të opozitës, duke nisur për herë të parë pas 2 vitesh një proces bashkimi. Ekziston vullneti i plot që ato takimet të vazhdojnë dhe tjerë gjithnjime të frutshme, në mënyrë që të rivitalizohet roli i opozitës në parlament. Në përpjekje për të arritur këtë bashkim të opozitës në faqen e Partisë Demokratike, drejtuar nga Sali Berisha, Gazmend Bardhi figuron për herë të parë si kryetari grupit parlamentar të PD-s, edhe pse vetë Berisha foli sot gjatë konferences me gazetarët për një proces të rizgjedhor për kreun e grupit. Ky grup deputetësh, bashkë me deputetë të tjerë, do kenë mundësi të zgjedhin kryetarin e grupit të bashkuar parlamentar, i cili mund tjetë, pa asnjë lloj hezitimi, Gazmend Bardhi apo cilin do që do votojnë deputetet. Por pavarësisht zhvillimeve të fundit, ka një çështje për të cilën Sali Berisha nuk ka ndryshuar qëndrim. Në momentin kur opozita do të fitojë zgjedhjet përballë kryeministrit Edi Rama, do të jenë qytetarët që do të vendosin nëse Berisha do të jetë apo jo shefi i qeverisë së ardhshme. Pas zgjedhjeve mund të ketë njerëz që shkojnë. Mund thonë, doktori e solli gjë këtu. Tani preferojmë ndryshim. Edhe ja u jep ndryshim, ja jep të drejtën që të votojnë si të duan. Pavarësisht lëvizjeve brenda Partisë Demokratike, alianca me Ilir Metën nuk ndryshon. Meta e Berisha kanë biseduar së bashku për më shumë se një orë për bashkëpunimin në parlament e në betejë zgjedhore, duke nisur nga gara për bashkinë e Kuksit, ku demokrati Emri Vata do të garojë me koalicionin Bashk Fitojmë, që udhëhiqet nga partia e Ilirisë. Zgjedhjet për kryetarin e ri të bashkisë së Kuksit në 24 shtator shënojnë në betejën e parë elektorale të Lulzim Bashës pas rikthimit në krye të Partisë Demokratike. Sot është afati i fundit për regjistrimin e kandidatëve, por zoti Basha ende nuk ka një vendim nëse do të marrë pjesë apo jo në këto votime. Burime e pranë PD-s bën me dije se Basha ja ka lënë degës së PD-s në Kukës vendimarrjen për këto zgjedhje. Dhe mësohet se kryesia është mbledhur për të vendosur nëse logoja e PD-s do të ketë kandidatin e saj apo jo. Pak javë më parë, demokratët që mbajnë logon e PD-s në Kukës dhe demokratët e drejtuar nga Berisha tentuan për të patur në fakt një kandidat të vetëm, por negociatat dështuan dhe Berisha zgjodhi kandidatin e tij për Kuksin. Dje, lideri i opozitës regjistroi Emri Vatën si kandidat për Kuksin, ndërkohë që socialistët regjistruan zyrtarisht Albert Halilajn si kandidatin e tyre. Si asnjëherë më parë, Vlora këtë vit ishte mbushur plot me turistë nga gjithë bota. Operatorët e tregut e patën të vështirë të përballonin këtë fluks të lartë, ndaj sot kërkojnë shtimin e kapaciteteve akomoduese. Sezoni veror 2023 mund të konsiderohet më i suksesshëm për Vlorën, ndërsa fluksi i madh i të huajve vuri në duke edhe disa dobësi që lidhen me mospërgatitjen e duhur të sektorit të turizmit. Ky sezon nxorri në pak një pregatitjen tonë jo shumë të lartë për këtë lloj fluksi të madh turistik dhe nxorri në pak mungesën e shtretërve të turizmit, pasi ne
si qytet kemi shumë kapacitete për të thithur akoma më shumë, për kjo duhet të shoqërohet vetëm me investime në këtë sektor. Sipas kreut të dhomës së tregtisë, ky sezon njëherazi shënoi dhe rritjen e kërkesës nga turistët në blerjen e apartamenteve. Rritja e fluksit turistik në qytetin e Vlorës rriti dhe shumë kërkesën për apartamente dhe për herë të parë mund të themi që ishte kërkesa shumë herë më e lartë se sa oferta që ofronin firmat e ndërtimit. Dhe kjo janë shumica janë italian që kërkojnë, por dhe kosovarët të cilët janë kosovarët e diasporës të cilët dëshirojnë që të kenë një shtëpi në qytetin e Vlorës. Kjo rritje është përkthyer në zgjidhjen e problemit të disa viteve më parë, të mirë apartamenteve të pashitura. Deri para disa vitesh ne kemi pasur një stok apartamente rreth 5000 dhe ka qenë një shqetësim shumë i madh për sektorin e ndërtimit. Kurse sot ne themi që nuk ka absolutisht asnjë banesë të pashitur, pasi të gjithë kjo pasuri, të gjithë ky aset i rreth 5000 janë kthyer në aset turistik, janë kthyer në apartamente të mobiluara, të cilët e kanë minimizuar pak kërkesën e turistëve. Në këtë kusht, investitorët apelojnë që të gjithë aktorët lokal dhe qendror të përqendrohen në përmirësimin e infrastrukturës së qytetit bregdetar, ndërsa projekti madhor i aeroportit kërkon dhe ndërtimin e hoteleve me 4 dhe 5 yje, si dhe ndërtimin e fshatrave turistik. Inflacioni në muajin gusht shënoi nivelin e tij më të ulët që nga nisja e luftës në Ukrainë, duke arritur në 4%. Në të njëjtin muaj të një viti më parë, ky tregues që mat ndryshimin e çmimeve të konsumit ishte 8%, pra dy herë më shumë. Megjithatë, sipas raportit të Instat, Institutit të Statistikave, ushqimet për familjet shqiptare vijojnë të jenë të shtrenjta, ndonse ritmi i shtrenjtimit është më ngadaltë se në muajt e kaluar. Po ashtu, më shtrenjtë, qytetarët po paguajnë edhe për shërbimet në kafe dhe restorante, ndërsa në raport me një vit më parë, ulja e karburanteve ka vijuar. Numri i nxënësve në Elbasan ka rënë krahasuar me një vit më parë, megjithatë drejtuesit e zyrës arsimore thonë se nuk rrezikohet mbyllja e shkollave për shkak të mungesës së nxënësve. Elbasani këtë vit do të ketë më pak nxënës që ulen në bankat e klasës e parë dhe të 10. Të dhënat e zyrës arsimore në Elbasan tregojnë se janë regjistruar 1205 nxënës në klasën e parë, ndërsa në gjimnaz janë regjistruar 933 nxënës. Ulja e numrit të nxënësve për këtë vit është rreth 100 nxënës në klasën e parë dhe 50 nxënës në klasën e 10. Megjithatë, pavarësisht uljes së numrit të nxënësve, ZBA Elbasan duke kryer procesin lëvizje paralele të detyruar dhe dëshirë, sistemoj të gjithë mësuesit aktual që janë definitiv pa nxjerrë asnjë mësues jashtë sistemit nga puna. Nga ana tjetër, rënja e numrit të nxënësve këtë vit në Elbasan nuk ka sjellë mbyllje të shkollave. Momentalisht në zëvarën Elbasan nuk kemi asnjë shkollë të mbyllur, me përjashtim të bashkimit të dy drejtorive të shkollave, si pasoj e numrit të rënjes e numrit të nxënësve në atë shkollë, por jo mbyllje shkollash. Pra dy shkolla, konkretisht në Gjinar dhe në Shelcan, është bërë bashkimi duke kaluar në shkolla vartëse. Ndërkohë sa i përket infrastrukturës së shkollave, këtë vit nxënësit e fshatit Tregan janë të detyruar të zhvendosen në një ambient tjetër, pasi shkolla e tyre dëmtuar nga tërmeti është ende në rikonstruksion. Bizneset në Tiranë duhet të ndryshojnë oraret e tyre të furnizimit pasi ky proces nuk do të lejohet në mëngjes. Kryebashkiaku Velia i pohoi gjithashtu se do të ketë më shumë kontrole edhe në marketet rreth shkollave. Me nisjen e vitit të ri shkollor, kryebashkiaku i Tiranës Rion Velia njoftoi se në mëngjes do të ndalohet qarkullimi i furgonëve të mallrave në kryeqytet. Nuk do të ketë furnizimin nga ora 7-9. Preshi, majdanozi, çumçakizat, patatina, to mund të presin mbas orës 9 ose po janë jetike për dikë, ti bën një nat përpara ose deri në orën 7 të mëngjesit. Nuk shoh asnjë arsye pse hyrjet e shkollave me tregjet kthehen në vende pazarësh. Nga shkolla Beti Muço në kombinat e cila po përgatitet për të mirëpritur nxënësit për vitin e ri shkollor, Velia i paralajmëroi se do të ketë kontrole për sigurinë në të gjitha bizneset që janë pranë shkollave. Siç kemi dakordsuar me ministrin Toland Balla, ministrin e Brendshëm, do të shtohen kontrollet në të gjitha lokalet, do shtohen lokalet në të gjitha minimarketet, në të gjitha pikat e fast foodit për sigurinë ushqimore, për të siguruar që
nuk i shërbet fëmijëve as alkool, as drogë, as diçka e palishme, që s'duhet ndodhin kudo, po sidomos në perimetrin e shkollave. Para fillimit të vitit të ri shkollor, Bashkia e Tiranës sipas Veliaj do të dezinfektojë të gjitha shkollat. Trafiku rrugor në Shqipëri së shpejti do të monitorohet nga një qendër e posaçme. Gjatë inspektimit në kantirin e ndërtimit, ministra Belinda Balluku deklaroi se ndërtesa do të shtrihet në 1800 metra katror dhe në fazën e parë do të jenë të punësuar 120 punonjës. Në përfundim të projektit, në godinë do të punojnë 220 persona. Ata do të monitorojnë trafiku në 3600 km rrugë, por në fazën e pilotimit, monitorimi trafikut rrugor do të nisë me 200 km të para. Sala monitorimi është një e madhe dhe është në katin sipër. Është katin sipër. Ktu çfarë vendoset në katin sipër? Greqia mund ta njohë shumë shpejt Kosovën, kështu beson kryeministri Albin Kurti, i cili thotë se vendimi i Athinës zyrtare do të ndiqet edhe nga vendet të tjera të Unionit që ende hezitojnë të njohin pavarësinë. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se Greqia është e para nga 5 vendet e bashkimit që mund ta njohë Kosovën si shtet të pavarur. Ai u shpreh optimist se edhe vendet e tjera mund të bëjnë të njëjtin hap. Greece is the front runner. Në vitet e fundit, kemi patur progres sa i takon bashkëpunimit dhe komunikimit me 5 vendet mosnjohës dhe kemi punuar shumë që ata të bashkohen shumicës. Greqia është e para sa i takon afrimi drejt njohjes. Bashkëpunimi ynë diplomatik është rritur kohët e fundit. Në një intervist për median polake, Kurti tha se Kosova nuk kërkon një proces të përshpejtuar për t'u bashkuar BE-s, por të antarësohet si pas meritës. We have applied. Ne kemi aplikuar antarësimin në Bashkimin Evropian, sepse pavarësisht mosnjohjes nga 5 vende, ne kemi marrëveshjen e stabilizimit asociimit. Ne kërkojmë një proces normal sipas meritës, por nga ana tjetër, kërkojmë ndihmën e Bashkimit Evropian. Nuk duam vetëm të përfitojmë nga Europa, por edhe të kontribuojmë. Kryeministri i Kosovës u shpreh se Bashkimi Evropian është projekti më i rëndësishëm politik që nga lufta e dytë botërore. Dhe këtu kemi përfunduar me tona të drekës. Faleminderit dhe mirë u takofshim.